Një person nga Feriza i Dia është dërguar në mbajtje me urdhër të prokurorit pasi dy shohet se i njëjti ka sulmuar fizikisht prindrit e tij. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e së mërkurës ku i dyshuari ka sulmuar prindrit dhe i ka demoluar orëndit shtëpiake. Policia bën të ditur se në kuadër të kësaj ngjarjeje nuk është raportuar për persona të lënduar, por me urdhër të prokurorit i dyshuari është dërguar në mbajtje.